Një shumë e majme, 2.2 milion euro nga taksat e banorve të Tiranës do të shkojnë për rrugën e fshatit Rolling Hills, atje ku banojnë oligarkët, bosët e medjave dhe disa nga politikanët e të gjithë krave. Tenderi i hapur nga Bashkia e Tiranës 14 muaj më parë është finalizuar disa ditë më parë, me lidhjen e kontratës mes bashkisë dhe firmës fituese, por ajo që vjet re është se fitues ka dalë oferta e 10 më e ulët. Nën firma që ofruan më pak se sa fituesi janë skualifikuar, me arsyetime nga më të ndryshme, teksa diferenca mes ofertës më të ulët dhe asaj fituese ishte plot 300.000 euro. Dokumenti i siguruar nga redaksia Bolnjus.pl është njoftimi për lidhjen e kontratës midis Bashkisë së Tiranës dhe firmës që u shpall fituese, Vëllezërit Hysa. Nisur edhe nga objekti, gjithçka duket se ka të bëjë me një punë publike, por që në fakt është rruga që të çonte fshatrat e më të pasurve. Aktualisht janë disa rrugë që të çojnë në atë vend pa trafik dhe të bëra disa vite më parë. Por babzia tyre ka sjellë që ata të lobojnë direkt te kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, që t'ua bënte rrugën direkt nga aksi Tiranë-Elbasan, pra me lidhje të drejtpërdrejtë me autostradën. Në datën 6 janar 2023, redaksia Bolnjus.pl denoncoi procedurat e ndjekura nga Bashkia e Tiranës. Ushkrimin e titulluan babagjyshi Veliaj 3 miliard lek për rrugën e fshatit të Rolling Hills. Të gjithë janë vënë në shërbim të tyre. Autoriteti rrugor shqiptar bëri enkas një rreth rrotullim 14 milion euro që dheu përmbyt. Ndërkohë pa kaluar shumë kohë nga ky investim, Bashkia e Tiranës po bën një tender me vlerë 3 miliard lekë të vjetra për një rrugë disa qindra metra. Rruga do të shkojë pikërisht në Rolling Hills. Ndërtimi i kësaj rruge me të gjitha elementet e infrastrukturës rrugore dhe urbane bëhet me qëllim për mirësimin e cilësisë së jetës së komunitetit të kësaj zone dhe krijimin e akseve të lëvizjes me rrugët e tjera të qytetit, shkruan Veliaj. Vërtet, do të arrit cilësinë e jetesës kur ata kanë rrugë gjelbërim ujë të pishëm.